Në ditën e Kurban Bajramit, Bashkia e Tiranës shtroi drekën në të gjitha qendrat sociale për dhjetra fëmijë në nevojë, të pastre, të moshuar dhe persona me aftësi të kufizuar. Madje Erjon Velia e zgjodhi që ta shërbente vetë ushqimin. Bashkia e Tiranës, ashtu siç ka bërë tradit tashmë prej 3 vitesh, edhe për ditën e shenjtë të Kurban Bajramit, shtroi sot një drekë festive në të gjitha qendrat e saj sociale për disa dhjetra familje në nevojë, të moshuar dhe persona me aftësi të kufizuar. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, i shoqëruar dhe nga Myftiu i Tiranës, Ylli Gura, zgjodhi që ta uronte këtë festë duke shërbyer drekën në mensën e re sociale të hapur në njësinë numër 4 pranë shkollës Ardian Klosi. Kryebashkiaku Velia i pasi uroi të pranishmit për festën, falenderoj të gjithë ata për këtë ditë feste, për gjithë besimtarët musliman që kanë vendosur që ta kalojnë me ata që janë në nevojë. Nuk mund të ketë vetëm bashkia monopol bamirësinë. Duhet ta ketë çdo institucion tjetër dhe mbien mirë që xhamitë e Tiranës na janë bërë krah dhe siç kemi një mend sociale këtu, kemi një tjetër në Lapra, kemi tjetër në kombinat, kemi një tjetër në shkollës, kemi një tjetër ke ura tabakëve, kemi një tjetër ke xhamia xhurës dhe mbien mirë që kjo punë po ndahet me gjithë vëllezër dhe motra sipas kontributit. Unë do doja që t'i ftoja sot gjithë shqiptarët, jo vetëm ne që jemi mbledhur këtu, ta ndajnë drekën e tyre në tresh. Një pjesë për familjen, një pjesë për miqtë që kanë ftu, edhe një pjesë tjetër për ata që janë nevojë. Nëse çdo gjë ndajmë në tresh për familjen, për miqtë dhe për një nevojtar, atëherë sigurisht në këtë qytet do ketë më shumë solidaritet. Më herët, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, i vizitoi selinë e komunitetit musliman, ku i përsolli urimet e përzemërta kreut të komunitetit musliman shqiptar Skënder Bruçaj, dhe nëpërmjet medias gjithë besimtarëve musliman.